Shtetet e Bashkuarat e Amerikës dërguan dy bombardues për të simuluar lëshimin e bombave mbi aleatin e NATO-s Finlandën, të hënën pasi Rusia përdori një raketë të re hipersonike në Ukrainë. Bombarduesit strategjik B-52H Stratofortress, të cilët janë vendosur në Mbretërinë e Bashkuar që nga 8 nëntori, kryen një mision stërvitor për të simuluar një lëshim armësh, thanë të martën forcat ajrore amerikane. Finlanda është një nga vendet më të reja anëtare të NATO-s dhe kufizohet me Rusinë. Javën e kaluar, presidenti rus Vladimir Putin njoftoi se vendi i tij kishte përdorur një raketë të re balistike hipersonike me rreze të mesme veprimi në Ukrainë. Raketë kjo e armatosur në mënyrë konvencionale, që pretendohet të jetë në gjendje të arrijë kryeqytetet evropiane brenda pak minutash. Të paktën një nga fluturimet e bombarduesve B-52 u regjistrua nga Flight Radar 24, një shërbim gjurmimi i avionëve. Ajo nis nga baza ajrore Fairford në Angli dhe fluturoi në Verilindje, ndërsa kaloi tranzit mbi detin e Veriut, Danimarkën dhe detin Baltik, përpara se të arrinte në Finlandën qendrore. Bombarduesit amerikan bashkëvepruan me avionët luftarak finlandez FA-18C Hornet dhe ata suedez JAS-39 Gripen gjatë misionit stërvitor. Nuk ishte e qartë se cilat lloje armësh ishin përdorur në simulimin mbi Finland. Hans Christensen, drejtori projektit të informacionit bërthamor në Federatën e Shkencëtarëve Amerikan, identifikoi bombarduesit e përfshirë në mision si të paisur për të mbajtur vetëm armë konvencionale, sipas numrave të tyre serial. Flota aktuale e B-52H përbëhet nga 76 avion, 26 prej të cilve janë të aftë të lëshojnë armë përthamore. Bombarduesi i cili ka një rreze veprimi prej 15.000 km dhe mund të mbajë një ngarkesë prej 35 tonësh, mund të pajiset me mjete konvencionale bërthamore ose precize, duke përfshirë bomba, mina dhe raketa.